Ne vlan shaba vjen me një këngë për Antonelën, si do të reagoj Lediana pas kësaj. Me vlani dhe Antonela kanë bashkuar forcat dhe kanë sillë së bashku jo një, por dy këngë, por që asnjëra prej tyre nuk janë publikuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi në momentin kur janë bërë këngët, ata të dy janë zënë pasi me vlani vazhdoj njohjen e ti me Ledianën kështu që bërën që lidhja mes të dyve të shkëpute një farkohe. Por, sot ata rezultoj mish shumë të mirë dhe të afërt me njëri tjetrin, kështu që besojmë se do të kemi një datë të afërt të lançimit të këngëve të tyre. Por, si do të reagoj Lediana kur të dëgjoj këngën që ata të dy do të lançojnë, kjo mbetet për t'u parë në ditët në vijim, pasti pritet një super reagim nga Lediana.